Arrestohet autori i fundit i dyshuar i vrasjes së trefishtë të ndodhur në Thuman të Krujës në qershor të këtij viti, ku mbetën të vrarë baba e birës dhe nipi i familjes Çeku. Në pranga ka përfunduar Pullum Kora, 26 vjeç, ndaj të cilit është dhënë masa arrest me burg në mungesë. Antari i familjes Kora nuk ka bërë rezistencë teksa u arrestua në qytetin e Lezhës ndërsa ishte në lëvizje. Më herët policia kishte marrë informacion në rrugë operative për vendodhjen e tij. Ngjarja e rënd, për të cilën akuzohen 4 pjesëtarët e familjes Kora, ndodhi në qendër të Thumanës në Krujë rreth orës 23:25 minuta të së premtes së 5 qershorit. Viktimat ishin Fran Çeku 79 vjeç, djali i tij Arben Çeku 44 vjeç dhe nipi Enorama 20 vjeç, ndërsa mbeti i plagosur rënd Lucie Çeku 66 vjeçe, bashortja e Fran Çekut. Policia identifikoi si autor të masakrës baban Gurali Kora dhe tre djemt e tij Daniel Pëllum dhe Besni Kora. Sipas policisë, dy familjet kishin banesat pranë njëri tjetrit dhe një orë para vrasjes kishin qenë bashkë në një lokal të zonës ku mendohet se ka nisur konflikti. Më pas mendohet se anëtarët e familjes Kora kanë shkuar në banesë, kanë marrë armët dhe i kanë zënë prit viktimave rreth 120 metra larg banesës në një rrugicë të errët. Policia sqaroi se ngjarja e rënd kishte si zanafill një konflikt në lidhje me linjen e furgonëve nga Thumana në drejtim të Tiranës. Gurali Kora, babai i tre djemve, të katërt të akuzuar për vrasjen e trefisht, u ve dorëzuar në polici 3 ditë pas ngjarjes, duke marrë përsipër autorsinë për të shfaqur djemt.